Çfarë ka nëna? Çfarë ka babai që po lërasin? Çfarë kanë ta prindër që po vajtojnë? Po qajnë për familje në tyre. Syri kalëtër i Jolandës përëndojnë në valet e ditit. Usua një ëngjëll, usua një yllë. Sot e gjithë Shqipëria po vajtonë, po këta ëngjëll ka që të bukur. Vrasës, linë fëmi, dhe kemi të dritë të jetojnë. I gjithë vëndin e ruar, fëmi të vrarë, fëmi të mbytur, fëmi të raskapitur, fëmi të bullizuar, bolme. Ju lutem, dhuroni dashuri për ne fëmijët, sepse ne jemi e ardhmja e kombit. Faleminderit. Erdi vera, sa shumë e kisha pritur. Prindërit, diçka po flisni? Me vrap shkova e i pyeta, e sa u gëzova kur babi më tha se do të shkoj në pushime me në vrinë të mi. Kukullën në rap e mora, dhe nisa e lënë të sa të gëmë. Sa shpitu bëm gati dhe ja ku më rritën, sa e bukur një mara, valit e dërtit, aroma e plajshit, nuk pita shumë. Babi më pridore mora dhe kam bregu të shkoja. Dhe qka e madhe e shpit nga babi më ndaur dhe fort më goditi. Dhe disa sekonda vete ëngjër e pash, edhe shumë të barra. Krik pak, në këtua të iki, mami babi që kanë shqetësuar. E si të iki pa i takuar? Ja dhe kukullat dhe të mërë që kanë.